Dhe shpesh her, si që përmendit dhe ju, dhe përmbajtja është jashtëzakonisht shumë shqetësuese, sepse shumica e përmbajtjeve, të cilët fëmijët i qasën apo kanë mundësi për t'u qasur në TikTok, janë jo të përshtatshme për moshën e tyre, nuk janë adekuate. Për më shtu këtu me tepër edhe janë nga njëherë mund t'jene edhe mund t'jelin edhe rreziqe shtesë, të cilat mund t'i ekspozojnë fëmijet, apo edhe adoleshentët ndaj disa rreziqeve të cilat janë potencialisht të damshme për mirëqenien e tyre, të përgjithshme, po me fokus të veçantë në mirëqenien e tyre psikologjike.